Ungili i ditës. Mos u mendoni pra duke thënë ç'të ham, a ç'të pim, a ç'të veshim. Sepse gjithë këto i kërkojnë kombet. Sepse ati juaj qiellore di se keni nevojë për gjithë këto. Po kërkoni më parë mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij. Dhe këto të gjitha do t'ju shtohen juve. Mos u mendoni pra për të nesërmen, sepse nesërmja do të ketë mendim për punët e saj. Mjaft është në çdo ditë e keqja e saj. Cili është ai njeri nga ju, i cili në lypti biri buk, do t'i jap atij gur? Edhe në lypt peshk, mos do t'i jap atij gjarpër? Në qoftë pra se ju që jeni të ligj, dini t'ju jepni gjëra të mira bijve tuaj. Sa më tepër ati juaj që është në qiej, do t'u jap të mira atyre që lypin nga ai? Dëgjuat Ungjilli i ditës sipas Mateut, kreu 6, vargu 31 deri 34 dhe kreu 7, vargu 9 deri 11. Komenti i Ungjillit. Të dashur më Krishtin, sot në Ungjillin sipas Mateut lexojmë nga kapitulli 6, vargjet 31-34 dhe nga kapitulli 7, vargu 9 deri në vargu 11. Para se të fillojmë komentin e këtyre rrjeshtave të Ungjillit, le të flasim diçka se si duhet të hapim librin e shkrimit të shenjtë. Gjithmonë, para se neve të hapim librin e shkrimit të shenjtë dhe të lexojmë ato që ka caktuar Kisha çdo ditë ose një lexim periodik të gjithë Ungjillit nga fillimi deri në fund, neve duhet bëjmë një lutje. Kjo është e domosdoshme që na vizitoj hiri i Perëndis për të kuptuar deri diku mesazhet e shkrimit të shenjtë. Në kishën ortodokse, para se ta lexojë Ungjillin përpara besnikëve, sidomos në liturgjinë hyjnore, bën një lutje nëpërmjet klerit, duke drejtuar Perëndis që të ndriçojë të gjithë popullin për të kuptuar lajmin e mirë. Dhe kjo lutje është: Zot njëri dashës, bëj që shkëlqejnë zemrat tona drita kulluar e njohjes së Unisatë. Qerë sytë e mendjeson për të kuptuar mësimet e tua ungjillore. Jep na dhe frikën e porosive të tua të lumura, që pasi të shtypim të gjitha epshet trupore, të mundim kalojmë një jetë shpirtërore, duke menduar, duke bërë gjithato që të pëlqejnë, se ti je ndriçimi i shpirtrave dhe i trupave tanë, o Krishto Perëndi, dhe ty ta drejtojmë lavdin, bashkë me Atin e panisëm dhe shpirtin e tërshenjtë të mirë dhe të bërës, tani e përherë e në jetë tjetëve. Amin. Ne mund bëjmë këtë lutje, po mund bëjmë dhe një lutje të thjeshtë: Zoti Jezu Krisht, ndriçon mua mëkatarin për të kuptuar fjalët e tua, lajmin e mirë. Dhe pastaj e hapim shkrimin e shenjtë dhe lexojmë si thash, shkrimin sipas asaj që ka caktuar kisha në kalendarin ose sipas një leximi periodik duke filluar nga fillimi deri në fund të shkrimit të shenjtë. Dhe të fillojmë me komentin e pjesës së sotme. Vargu 31 thot: Mos u mendoni pra duke thënë shtaham, e shtëpim, e shtëveshim. Pra, le të kuptojmë kontekstin e kësaj fjale. Zoti nuk thot mos mendoni pra për gjërat e domosdoshme që është e ngrëna, e pira, e veshura. Patjetër që ne do mendohemi sepse jemi qenie të arsyeshme dhe mendimi paraprin veprimit. Por Zoti thot mos keni ankth për gjërat e domosdoshme të jetës. Normalisht i krishterin nuk duhet të jetë njëri që të ketë ankth, sepse ai beson në një Perëndi të gjithë pushtetshëm, që ka krijuar qiellin dhe tokën, që
të gjitha i solin nga asgjëja. Beson në providencën e Perëndis, e cila përkujdeset për gjërat më të vogla. Përkujdeset se si ti vesh e si stolis lulet, përkujdeset se si të ushej shpendët, pa tjetër që neve njerëzit, ndajmë më shumë se lulet dhe se shpendët. Por aq më tepër ne që jemi të krishterë, që jemi bita adaptuar të Perëndis, sa më tepër përkujdeset Perëndia për neve. Dhe vargu 32 thot, sepse gjithë këto i kërkojnë kombet, sepse ati juaj qellor e di se keni nevojë për gjithë këto. Pra, i krishterë nuk duhet jetë si kombet. Kombet janë njerëz të cilën nuk besojnë në Perëndin, në ekzistencën e ti, aq më tepër në providencën e ti. Kombet janë njerëz që i falen Perëndive pagane, Perëndive të rreme, materialiste, që thjesht i sigurojnë njeriu sipas mëndësisë së tij gjërat e domosdoshme dhe sipas koncepteve të kësaj bote. Kurse ne besojmë një Perëndi tjetër, Perëndin e vërtet, Perëndi përmbi Perëndit, ne besojmë në atë Perëndi që është i vetmi, që ka krijuar si thash të gjithë të dukurat pa dukurat dhe i jep çdo gjë gjithë krijesës dhe në mënyrë veçantë natyrës njerëzore. Ne besojmë një Perëndi frymore, ashtu si thuhet edhe në pjesë tjetër të shkrimit të shenjtë. Perëndia është frym dhe adhuruesit e vërtet ai do në frym dhe në të vërtet. Pra, ne nuk besojmë një Perëndi materialiste, po besojmë një Perëndi frymore dhe në radhë parë ne kërkojmë gjërat shpirtërore. Nëpërmjet veprimeve shpirtërore, lutjes, leximit, kryer mistereve të kishës, ne komunikojmë me këtë Perëndi shpirtëror, që jep jetë dhe ndriçim shpirtit ton, por nëpërmjet këtij ndriçimi dhe hiri që zbret në shpirtin ton, merr jetë edhe trupi ynë. Dhe kur them trupi ynë, edhe të gjitha gjërat të domosdoshme për jetën. Sepse ati juaj qellor e di se keni nevojë për gjitha këto. Ne kemi në qiell një Perëndi të vetëdijshëm për nevojat tona. Dhe është ai Perëndi i cili duke pasur këtë njohuri të gjithë dituritë të tij, për kujdeset për ato që kemi nevojë. Por shpeshherë del një pyetje. Neve përsëri kemi probleme. Kemi vështirësi ekonomike, kemi papunësi, kemi pasiguri për të nesërmen. Si do të vazhdojë jeta jonë? Të gjitha këto pyetje që mund t'i bëjmë dhe aq më keq kur i bën një krishter, vijnë sepse ai nuk ka krijuar një marrëdhënie të drejtë me Perëndin. Dhe vargu 33 na ndihmon për këtë. Por kërkoni më përpara mbretërinë e Perëndis dhe drejtsinë e tij, dhe këto gjëra do t'ju shtohen juve. Pra, çfarë duhet kërkoj i krishteri në fillim fare? Më përpara mbretërinë e Perëndis. Çfarë është mbretëria e Perëndis dhe drejtësia e tij? Është epiqendra e përmbajtjes së ungjillit të shenjtë. Është mbretëria e qiellit. Me predikimin e mbretërisë e filloi Jesui predikimin e tij mbas pagëzimit dhe ngasjeve që psoi në shkretir. Në ungjin na thuhet: "Pendohuni, se u ofrua dita kur do të vi mbi tokë mbretëria e qiellit." Pra, për të hyrë në mbretërinë e re, në mbretërinë e qiellit, duhet pendohemi, duke lënë pas jetën tonë mëkatare dhe të ndryshojmë rrugë. Të gjithë ne, kush më shumë e kush më pak, kemi rënë në mëkate, por tashmë na jepet rasti për pendesë që do të ndryshojmë mendjen dhe jetët tona. Pra, kush është qëllimi parësor në këtë jetë? Të grumbullojmë pasuri, të krijojmë shtëpi të mëdha, të krijojmë thesar për të nesërmen edhe për vete dhe për fëmijët e familjarët tanë? Jo. Qëllimi kësaj jete, të gjatë ose të shkurtër, është që neve të përgatitemi për të hyrë në mbretërinë e Perëndisë. Dhe si fillon kjo përgatitje? Nëpërmjet pendimit, sepse të gjithë jemi njerëz mëkatar dhe prandaj erdhi Zoti Jezu Krisht që të shlyejë fajë dhe mëkatet tona. Dhe duke bashkuar me Krishtin nëpërmjet misterit pagëzimit dhe përmjet mistereve tjera, neve marrim këtë hir shenjtërues. Dhe kështu, duke bashkuar një bashkim të vazhdueshëm, bëhemi të ngjashëm me Zotin Jezu Krisht dhe kemi të hyrë nëpërmjet atij me anë të hirit të Shpirtit Shenjtë në mbretërinë e Perëndisë, në mbretërinë e Atit. Dhe ky është qëllimi primar. Dhe të gjitha do t'ju shtohen juve. Të gjitha do t'ju shtohen. Mbretëria e Perëndis është ardhja e Shpirtit Shenjtë në zemrat tona. Zoti dhe Shpëtimtari i Jezu Krisht e ka thënë qartë: "Mbretëria e Perëndis ndodhet brenda jush." Me këtë na jep të kuptojmë se kur njeriu e lejon Shpirtin e Shenjtë të banojë brenda tij,
pastrohen nga pasionet dhe gjen ullën e vërtet, e cila do ta shpije drejt mbretërisë. Gjithashtu në lutjen drejtuar shpirtit shenjt, ne themi o mbret qellor. I themi, eja dhe qëndro brenda në zemrat tona dhe pastrona nga çdo mëkat dhe shpëto shpirtet tona. Patjetër kur e lexojmë këtë pjesë të shkrimit shenjt, themi të gjitha do të shtohen juve, menjëherë mendja na shkon ndoshta në gjërat materiale. Po ja që kuptimi është që do të shtohet hiri i shpirtit shenjt rradh par brenda nesh. Ky hiri i shpirtit shenjt që hyn brenda nesh dhe shtohet nëpërmjet kësaj kërkese me anë të pendimit, bën që neve të bëjmë një qenie unike. Nga një krijesë të kthehemi një person, të kemi marrëdhënie me Perëndin, të vendosim një unitet brenda vetes dhe të japim përparësi shpirtit dhe trupi të jetë shërbëtori i tij. Dhe kur gjërat bëhen kështu tek njeriu, atëherë të gjitha gjërat rregullohen. Atëherë rreth nesh bota kthehet në një kopësht të Edenit, siç ishte tek Adami dhe Eva. Dhe kështu të gjitha ato gjërat e domosdoshme, neve na gjenden lehtë. Si na gjenden lehtë? Duke punuar me drejtësi, duke punuar me djersën e ballit, por duke shpresuar në providencën e Perëndisë. Zoti ka bërë një kontratë me neve. Në qoftë se juve kërkoni mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij, pra zbatoni porositë e mia, atëherë unë do të kujdesem për juve. Prandaj e thot, mos u mendoni pra për të nesërmen, sepse e nesmja do të ketë mendim për punën e saj. Mjaft në çdo ditë është e keqja e saj. Zoti thot përsëri mos keni ankth për të nesërmen. Neve kemi ankth pra se mendojmë për të nesërmen. Si do sigurojmë veten, si do sigurojmë fëmijët dhe familjarët tanë. Por Zoti thot, mendoni të sotmen. Pra, nëse ne nuk mendojmë për të sotmen, që është një mundësi e re, ndoshta një mundësi e vetme që na ka dhënë Perëndia, sepse e nesërmja mund të jetë e huaj për ne. Neve nuk mund të arrim kur të nesërmen, ne do të humbasim edhe të sotmen, edhe të nesërmen. Prandaj ankthi na kap. Të dashur më Krishtin, neve duhet ta lëmë jetën në dorë të Perëndisë. Këtë këshill na jep dhe apostulli Shën Jakovi në letrën e tij kur thotë: "Dhe tani ju thoni, sot ose nesër do të shkojmë në atë qytet dhe do të rrim atje një vit. Do tregtojmë dhe do të fitojmë, ndërsa nuk e dini për të nesërmen, sepse çështi jeta është avull që duket pak dhe pastaj u mbet. Në vend të thoni në dash të Zotit dhe në paqe mjet, ne do të bëjmë këtë ose atë gjë. Ju përkundrazi, mbureni në arrogancën tuaj, është dëmburje e tillë është e keqe. Pra, ai që di të bëjë të mirë dhe nuk e bën, bën mëkat." Të dashur më Krishtin, neve duhet të përfitojmë të sotmen. Sot është dita e shpëtimit. Sot neve duhet marrë një vendim. Sot ne duhet të ndryshojmë. Sot ne duhet pendohemi. Sot duhet kërkojmë mbretërinë e Perëndisë dhe drejtsinë e tij. E nesërmja mund të jetë e huaj, e nesërmja mund të jetë e paraqitshme për neve. Dhe të nesërmen le ta lëmë në dorë të Perëndisë. Mjaft është në çdo ditë e keqja e saj. Patjetër që çdo ditë ka një hidhërim, ka një mundim. Por nëse i shtojmë dhe një mundim të së nesërmen që ne nuk e dimë, atëherë e keqja bëhet shumë e madhe dhe kjo është arsyeja që shumë njerëz sot e kanë humbur arsyen, kanë rënë në dëshpërim dhe kanë humbur dhe dëshirën për të jetuar, sepse ata mendojnë për të nesërmen dhe nuk mbështeten në providencën e Perëndisë. Por vargje që lexojmë më poshtë na thon: "Apo cili është ai njeri nga ju, i cili në lypt i biri buk do t'i japat i gur, dhe në lypt peshk mos do t'i japat i gjarpër? Në qoftë pra se ju që jeni të ligj dini t'u jepni gjëra të mira bijve tuaj, sa më tepër ati juaj që është në qiell do t'u jap të mira atyre që lypin nga ai?" Pra Zoti Krisht na jep një siguri duke na tregon një shembull të jetës përditshme. Patjetër ata që janë prindër i kuptojnë shumë mirë këto pjesë. Ne jemi prindër dhe përkujdesim për fëmijët tanë. Dhe kur fëmijët tanë na kërkojnë bukë, ne nuk japim gur, na kërkojnë peshk, nuk japim gjarpër. Pra, ku ne njerëzit që jemi njerëz mëkatar, njerëz me probleme dhe nuk kemi dashuri të vërtetë, përsëri ndaj fëmijëve tanë tregohemi shumë të kujdesshëm, sakrifikojmë, flijohemi për ta. Sa më tepër ati qellor, i cili është dashuria e përsosur dhe nuk kushtëzohet nga veprimet tona, do të na jap ato gjëra të domosdoshme që ne kemi nevojë. Por përsëri lind një pyetje. Pse neve nuk i kemi këto gjëra? Dhe apostulli Shën Jakovi thot: "Ju kërkoni dhe nuk merrni, sepse kërkoni keqas që shpenzoni për kënaqësitë tuaja."
dëgjuat komentin e ungjillit.